Bashkëtesë me kohën sjell për herë të parë dëshminë e një personi që ka qenë vetë dëshmitar i viteve 1996-2006 për një periudhë 10 vjeçare, ku historia ka qenë aq e çuditshme dhe me ngjarje të paparashikueshme. Bëhet fjalë pikërisht për librin më të ri të sjell nga shkrimtari i mirënjohur Teodor Laço, të promovuar në ambientet e Ministrisë të Kulturës, ku ndër të tjerë në këtë promovim ka nderuar edhe ambasadori i BE në Shqipëri, Ettore Sequi. Në fjalën e tij, shkrimtari Teodor Laço tha se ky libër kërkon një ekuilibër mendor dhe shpirtëror. Kurse një libër i këtij karakteri kërkon një ekuilibër të vërtetë, edhe mendor edhe shpirtëror, në mënyrë që të mos spekulosh me të vërtetat, të lësh fre fantazisë, me ato të vërteta ashtu si që ditë ti. Shkrimtar dhe kolegë të shumtë kanë vlerësuar veprën e Laços për dëshmitë dhe originalitetin që mbart, si edhe për trajtesën e periudhës në fjalë. Teodor Laço është autori shumë romaneve, novelave, përmbledhjeve me tregime, dramave, komedive, skenarëve të filmave artistik dhe dokumentar. Disa prej librave të tij janë vlerësuar me çmimet më të larta që jepen në Shqipëri. Një pjesë e mirë e veprave të tij janë përkthyer dhe botuar edhe në gjuhë të tjera.